Ne kemi një bashkëpunim shumë të ngushtë dhe të vazhdueshëm me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si në Washington, si këtu në Tiranë, po ashtu edhe në New York, në KB dhe së fundmi në Këshillin e Sigurimit. Dhe gjatë këtij bashkëpunimi, i cili do të materializohet edhe përmes takimeve që do të kemi në Washington me sekretarin Blinken, me drejtues të administratës amerikane, por edhe në New York me drejtues të OKB-s dhe të Këshillit të Sigurimit, patjetër që kemi krijuar një sinergji, do të thosha, të veçantë lidhur me angazhimin e vendeve tona, jo vetëm në kuadër të marrëdhënieve bilaterale, por edhe sa i takon çështjeve të paqes dhe të sigurisë, posaçërisht edhe me situatën e krijuar së fundmi, me atë që mund ta quajmë në tërësi sigurinë e Europës dhe konfliktin e Ukrainës në veçanti. Aq efektiv ka qenë ky bashkëpunim dhe aq i fortë ka qenë ky bashkëpunim veçanërisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sa këto të fundit kanë qenë të gatshme, siç e tha edhe kryeministri, të ndajnë me Shqipërinë përgjegjësinë e bashkë autorsisë apo të bashkë penmbajtësit për çështje dhe iniciativa që kanë lidhje me sigurinë dhe me paqen dhe veçanërisht me Ukrainën, e cila ka një relevancë të veçantë sot për sot për Këshillin e Sigurimit, për vendet partnere dhe aleate, por që patjetër është një relevancë e pa precedent, do të thosha, dhe për vendin ton dhe për aksionin ton diplomatik në arenën ndërkombëtare, tani në cilësinë e antarit të Këshillit të Sigurimit. Ju e dini që ekipi ynë në Këshillin e Sigurimit ka filluar punën që shprej 1 janarit, duke u angazhuar në mënyrë shumë energjike dhe shumë profesionale në të gjitha çështjet që trajton Këshilli i Sigurimit, pra ky forum kaq i lartë i diplomacisë, duke marrë vlerësimet maksimale si nga antarët e Këshillit, por edhe nga vendet aleate dhe partnere për gjitha kontributet tona, për kontributin që kemi dhënë në atë tryezë, por edhe për, siç e theksoi dhe kryeministri, për vlerat dhe parimet që ne kemi mishëruar përmes punës tonë. Është vlerësim edhe privilegj i jashtëzakonshëm për vendin tonë, edhe kjo detyrë e re për të bashkëndarë me Shtetet e Bashkuara, përgjegjësinë për të qenë bashkëhartues edhe bashkëpenmbajtës në çështjen e Ukrainës, një kontribut për cilin, për të qenë e sinqert, nuk kishim planifikuar, po për cilin jemi plotësisht të gatshëm dhe të përgatitur për ta marrë përsipër. Jemi të vetëdijshëm për masat tona, për masat e vendit tonë, por kjo nuk është çështje madhësie e vendit apo resurseve të vendit, është çështje serioziteti, është çështje përgatitjeje dhe aftësie për të marrë përsipër përgjegjësi, por edhe vlerësimi për rolin e Shqipërisë si faktor stabiliteti që ka treguar përmes politikave të veta konstruktive jo vetëm në rajon, por tani më në mbar arenën ndërkombëtare përmes kontributit saj në Këshillin e Sigurimit dhe në të gjitha forumet e tjera të larta të diplomacisë. Dua ta theksoj që është privilegj i jashtëzakonshëm për vendin tonë kjo mundësi, edhe vendi jon kësaj merr një rol të dorës së parë në trajtimin e çështjeve të sigurisë përmes bashkëhartimit edhe bashk penmbajtësit me Amerikën në çështjen e Ukrainës. Është një bashkautorësi me Shtetet e Bashkuara në veprimet e Këshillit të Sigurimit që përkthehet konkretisht në një sër hapash edhe veprimesh. Vendet tona do të bashkëpunojnë ngusht në mënyrë të pandërprerë përmes kësaj mundësie në lidhje me këtë çështje, do të ndajnë informacion në mënyrë prioritare dhe do të jenë në origjinë të çdo nisme që lidhet me këtë temë, me thirrjen e takimeve, me përgatitjen e projekteve të para për deklarime për shtypë.